e skuadrës së Prishtinës Fidan Shatrin. Përshëndetje trajner, një fitore mjaft e madhe përsëri këtu në pallatin e rinisë dhe sporteve. Çfarë konsideron se ishte gjëja kryesore që skuadra jote fitoi sot? Faleminderit. Po mendoj që mbrojtja ishte faktori kryesor, angazhimin mbrojtje që e solli këtë rezultat, drejtën themi se kem prit. Këtë rezultat, pasi që tu nispe jasaj ndeshës bashkimi Penza, por përmendoj që lejtati kanë kryt të gjitha ato detyra cilat ja kemi dhone servitje, ku përdu me i falendru të gjithë cilën për angazhimin që e kanë pas. Shpresoj që tash të jemi me kom për tokë dhe të përgatitemi për finalin e kupës e cila është javën ashme. Tashmë me 14 fitore dhe asnjë humbje në pokash ndeshje në Superliga, mund të themi se është Prishtina skuadra favorite dhe ajo që duhet në poshtur nga të tjerat? Po mendoj që faza përfundimtare është më e vështirë faza play-offit, por deri atëherë kemi kohë. Me këtë fitore 99% kemi siguruar vendin e parë, na vjen edhe një fitore prej 3 ndeshjeve direkte me Prindin dhe Bashkimin. Po mendoj që jemi më të relaksuar në Ligën e Kosovës dhe do vazhdojmë përgatitemi ndeshje pas ndeshje, ato ndeshje të cilat i kemi përpara. Për fund, ky relaksi që e keni, a do e ndihmoj skuadrën në Final 8 Kupën e Kosovës? Pra, a mendoni se do e keni të lehtë të fitoni edhe aty? Lehtë nuk është, pasi që është finali dhe është vetëm një ndeshje, kështu që ne do të fillimisht do të presim fillimisht në gjysmëfinalen ditën e martë, por shpresoj që Trepçin e kalojmë, do të presim të mërkurën zhvillohet gjysmëfinale tjetër mes Prindërisë dhe Bashkimit, të shqyrojmë cila skuadër do të jetë në finale dhe do të përgatitemi për atë skuadër e cila e kemi në finale. Por favorit në finale dhe në çdo ndeshje kur është vendimtare nuk ka.